Fondacioni për mbrojtjen e kafshëve po pretendon se komuna e Ferizajt i ka keqpërdorur fundet për trajtimin e qenve e ndacak, dhe si rezultati kësaj ka ardhur deri tek eliminimi i tyre. Lidhur me këtë çështje, ky fondacion sot në Ferizaj ka zhvilluar një protestë me çerras, ka kërkuar nga zyrtarët e drejtorisë së bujqësisë që të japin shpjegim se ku kanë shkuar fundet për trajtimin e qenve e ndacak dhe se ku janë qenet e ndacak të trajtuar. Kryetarja e këtij fondacioni, Ilza Ramadani, ka vënë në dyshim transparencën dhe keqpërdorimin e këtyre fondeve. Mi ardhë prej Prishtinës, edhe disa kanë ardhë prej Gjiranit, disa e mbashkan gjitë prej komunës e Ferizaj, me të regu revoltën tonë daj zyrtarve komunal, përkatësisht drejtorit bujqësis Burim Bajramit, që ka jep kontrata të mshefta. A i thot që kinëse ka jep kontrata për kastrim e sterilizim, nuk shkrun a i sandë kërkun kontrata, nuk përshojmë rezultate, nuk po gjejmë qenë me vath të kuq në shumicë, ashtu që shi ka raportu, dhe jemi të dasht me dit ku janë qenë që po trajtojnë në rajonin e Ferizaj. Shumë e thjesht, shumë kërkes legjitime, shumë e drejt prej anës tonë, sepse po dojmë me dit qka o të ndodh me paran publike, edhe nuk po dojmë që paraja publike me u zhyt me gjak, me vrasje apo zhdukje qenve. Sot këto jemi me kërku që komuna me punu ma mirë, njërë ma transparente, edhe me leju OJQ-t, apo edhe individ të caktuar, qytetar të jeshtë kësaj komune, po edhe të Republikës Kosovës, me monitoru punën e tyre. Nuk kemi kohë për projektet mshefta, nuk kemi kohë me keqpërdor fonde publike dhe pozita zyrtare, që që i kërkojmë me shumë mirësjellje, edhe me shumë dedikim komunës dhe veterinarëve në fjalë që të jenë më transparent edhe më human në çështjet që kanë të bëjnë me trajtimin e qenëve ndacak. Në anën tjetër, drejtori i drejtorisë së bujqësisë Burim Bajrami i ka mohuar këto akuza duke thënë se fituesi i kësaj kontrate i ka zbatuar të gjitha pikat e kontratës që kanë të bëjnë me trajtimin e qenëve ndacak. Unë nuk jam për mbytjen e qenëve ndacak, unë jam për trajtim të qenëve ndacak dhe me këtë rast ne si drejtori vitin e kaluar kemi nënshkruar një kontratë rreth 90.000 euro për trajtim të qenëve ndacak. Operatori ekonomik e ka obligim që të merr qenë nga tereni, ti kastroj apo sterilizoj varësisht nga gjinia, ti vaksinoj dhe ti liroj në të njëjtin vend të kopjes. Për t'ju përgjigjur organizatës në fjalë që ajo pretendon se ne po bëjmë vrasje masive të qenëve, unë ju informoj se javën e ardhshme ne do të nënshkruajmë kontratën për vendosin e pikave ushqyese në për komunën e Ferizajt, në territorin e komunës e Ferizajt, dhe ato pika ushqyese do të shërbejnë për plotësimin e nevojave elementare për ushqim dhe pije të këtyre qenëve ndacak, dhe është një lajm i mirë që ne si drejtori dhe si komunë e Ferizajt po bëjmë në mbrojtjen e shëndetit të kafshëve në përgjithësi dhe mbrojtjen e shëndetit të njerëzve në mënyrë indirekte, kështu përmes shëndetësimit të tufave, edhe të qenëve edhe të baktive timta dhe trashës në përgjithësi. Ky problem me qenët e ndacak e ka përcjellur komunën e Ferizajt prej pas luftës. Komuna në kuadër të projekteve në vazhdimsi ka ndarë funde për trajtimin e tyre, ndërsa së fundmi është në fazën e jetësimit të një projekti që ka të bëjë me vendosjen e një qendre për trajtimin dhe kujdesin ndaj qenëve e ndacak. Ndonse ky projekt ndodhet në fazën e fundit, organizatat që merren me mbrojtjen e të drejtave të kafshëve po kërkojnë fuqizim më të madh të masave mbrojtëse, në këtë rast me më shumë funde për trajtimin e qenëve.